Vlora pas një plan urbanistik të zhvillimit vendor, ndërtimet pa kriterë në qytet, pa u bazuar në asnjë plan zhvillimi, ndërtimet në pallate pa respektuar hapësira ndarëse, pa respektuar ligjin për hapësirat e gjelbërta, apo dhe rikonstruksionin e territorit pranë pallateve, ka bërë që Vlora sot e krahasuar me vetëm 10 vite më parë, të mos ketë më asgjë të ngjashme. Vlora së fundmi është ndërruar në një zonë gradaçelësh, ku firmat e ndërtimit kanë zaptuar çdo hapësirë, private apo publike. Banorët e Vlorës, e ata që janë qytetarë të vjetër, thonë se kjo Vlorë nuk është më Vlora e dikurshme, e kjo për fajtë ligjvënësve, të cilët nuk kanë respektuar asnjë kriter në ndërtim. Lehtësirat e korrupsionit në marrjen e një leje ndërtimi kanë bërë që Vlora të jetë sot kjo që është. Ja, këtu e maj mend kënet, këtu janë bërë pallate, jo, nuk kam jetë. Ja, këtu park është vetëm, ku kam më tjetër. O, kuda kanë në i planim e treja, ta e din. Po i më zojnë, po qatë në fjetë mërë. Vlora ka qenë shumë e bugur, shumë e mirë, ta shi është bërë në thartë të shpejë. Në zakonishme, në zakonishme palatit. Pse të pasajet, jo, e para, ne kemi që, kjo legja, që këtu, dhe në nartë, kënet, le të ndërtoj këtu, pse vetë prishin ata. U të ftojnë atje. E ke pas, gjithë gjelbërimi që vinë nga kodra vetë, në detaj e ka bërë me palatit. Tupi më i madh. Shiko, lehen mund të jenë normale, se po desha kam pronë do ta ndërtoj. Po pa kri, po me planin e këtij më do të truash rreth pa bukurinë e qytetit të mëparshëm. Ju jeni vajz, po un kam çe fëmijë, më ka kjo këtu ka qenë këne të gjitha. Të gjitha këne këtu kur ndërtuan për herë të parë dritat elektrike, këtu kalonte autobusi, Vlorë skel i shtypte e bënte, më vejën në gjimnasë, kam qenë skel, vejën në gjimnasë në Vlorë, të vinte për të vijë më falë për shplenë. Po, ama, në të shka është bërë këtu. Ata ka prishu gjitha të zonë, nga akademia, dhe në të fëtoj shtupi më i ma. Ka bërë beton? Po, beton më i zonë, pse të ishë gjallë bërimi, ne kishim kënaqësi që veni shëtisim parandeja. Se Vlorë është bërë një qytet monopol, që kush ka lekë apo kush ka mikun bën ndërtim me kujdo qefi dhe ka zënë gjitha vendet publike për lozur fëmijët. Ka dhe me aleje që nuk kanë zbatuar planimetrin. Plot nga këto ndërtime, për shembull janë bërë rrugët ndaç lokale që janë bërë mes të rrugës tortuar, nuk kanë dot shumë gjëra të tjera. Unë besoj se është më së normale, për sa ata e mendojnë se është për të prishur, ata e dinë më mirë nga ne legjet. Jo, tani po që sa bën ndërtime, ne vetëm themi bravo kjo sa qeveria. Sepse ka bërë diçka për ndërtimet, edhe po bënë. Ndërsa për atë të parën, e la polisha dhe jemi pak naqër. Ka probleme akoma, ka probleme, janë dakord me atë që ka apsira që janë zënë, po edhe lufta po bëhet ama, po bëhet lufta, kështu që jo të gjitha njerë që nuk i bëjmë dot. Bile unë jam një nga ata që më janë rëzur shpi dhe kujtë janë rëzur shpi, a i e di se, e kupton, se sa i dhëmbë. Po, nuk do t'isha, kur me këtë që t'japësh lejen dhe të vesh t'aprishësh. Ka pak knaqësira nga populli, ka shumë, ka nga këta punojësit e shtetit që punojnë në përzyra, që nuk duen t'a dinë, në vënd t'a kjojnë vetën si shërbëtor të tonët, të popullit, ata e gjenë si pronarë, po që më parë, nuk afrojnë fare këta me atë se kishte rregull. Kishte disa të këqija, kishte diktatura njëra tjetër sa kishte, po ama po që për këto punë nuk ta mbante atëre që të bëje, qoftë edhe një gurt çoje pa leje. Ndërsa kjo 25 vjet që ka qenë po thonë një periudhë anarshie. Kështu që tani me atë ndërprerjen e leve të ndërtimit që i bëri kjo qeveri, unë do t'isha dakord, jo t'i bënda e shumë që që bërimi më fjallë që e la popullin pa punë, jo t'i gjitha njërshi, po prapë disit mirë bëri sepse të një pëndërtojt më me kriterë. Nuk diskotojt që në beta ka. Po këtu vlaj gjajnë këtu, nuk janë zbatuar të gjitha projektet, janë ndo me dhe lëna gjysmë. Nuk janë maruar, si për fundim, rruga këtu të kjo orizi, sështë maruar. Rruga prapë këtej prapë të shmenimi, që këtë delë të shmenimi, së është maruar. Lulike dhe monumentet të fajit që mali është më maruar, që të ishë aju të ishë kultur. Duhet të punuar më shumë, për sido kjo për gjelbrimin, duhet punuar në qikë më shumë.
Si da e, për këtë moshën e thret, do të ketë që të vemi të ulemi ne të rrinë një orë për shumë. Palatet janë për shumë dërtime, për thate ka shumë palate. Tu i ke palatet pa futu njëri fare bërda. Bosh. Bosh. Da që të duhet ju palatë? Kur janë të njëshur kaqë, bëjnë lulishte, edhe fëmija argëtojen më darket, edhe moshe e tretë këshu që neve moshatartë, ja, kemi e ku këmë që lartë, duhet të rrimë një vend, vetëm janë të mbyllura. Pa ka, ashtu, janë të mbyllura, janë duke kë, duhet të punuar për një librimin. E pikërisht në ndërtimet pa kriterë, shpesh kanë qënë dhe arsye pse Vlora në çdo rast shirash përmbytet.